I kemi një 350 copat maja dhe jella për 300. 600 janë me jella. Me qëtë edhe i kemi marrë qitë shtëpi. Me që Krem se kemi edhe deli një 250 copat. Edhe një 40 copa lepeviqa. Pse? Kumsht. Shka do të E video. vluajnë e bojnë kumsht. Bëhet shumë e mirë. A vlohet kjo, a? Po. Boll, boll, boll. boll. Bëhet e mirë shumë kje. Deri në 2 litra ka, edhe eventualisht 3. Deri në 2. Po. 50 litra, 20, A, ju veç me 10. për- Shkon edhe 2 herë gjysmë, po ka 2 jem të e shit. Ka dy jem. Se është i mirë. Djathin 10 euro kilën e shesmi. Ministri ka 150, 40. O, i rangu ka kjo. Po, tash në shta Vështirë. për Bajramës për do pe blen dikush. I kom edhe ata tjerë kush më të lartë me i po. I më veri shumë, si në mi korreq. Veç na i bore madhe fort. Përshëndetje për Kate, jena në lagjën Baçovish të Vërbicës Gjegocit, Po, a? Jena me bacin Asim, Bereqetin Pjashini. Po, qëto. Për momente që tash të këto i kemi prunë shtëpi, zi ato tjera ata i bjen na ju se në dy grupe i runa. Dy grupe i Po, runi, a? se Sa ka bla- copa i ki baci Po Asim? i kemi një 350 copat maja, edhe jella po për 300. Edhe jo, do më thonë jo 650, Po a? për 600 janë me jella. A po të lash mirujt, Po është pak nuk u edhe let, po shka me bo po dohet. territor së dush, Territor ka mirë. çfarë lloje Mirë ka. kena? Hajde i Këto këshyrim janë 10 të vendit tonë. Këto janë tonat, Po, a? Na ju thojmë autoktone, dikush i thë 10 hasë. Që ato të bardhat, që e bardha? Këto janë me të kuqe, janë veç i për qef i Janë kemi edhe në përzime, kohë. a? Se ma herët, kohën e ma herët i kemi pas këtë që se. Që ky i zevit cjapa, a? Po cap, është edhe i larmi, o cap. I larmi, i mirë ku ka, a? Këto i kum nalë do të zeza do pak për qefa. dhe janë Sa tjerë i ka të mira. ky? Ky i ka 3 vjet për 4. Tri, dhe i sarë në ky Por paca. vlojnë tash sa t'ja ke shkru zoti edhe këtij po 5-6 vjet e 5-6 vjet, a? a? 10, a. Ma shumë jetojnë, se jetojnë edhe te 7-18 vjet dhit. Dhe në Te 17 afër vjet. 20, po. Kemi Hajde, pas, a se kemi hecëm majt, pak i po, këshyrëm hecëm. venin. Po, hecëm. A po të ngojnë rinia? Po nam, nam. Mirë? Mirë po na ngojnë, mirë, faleminderit për tyne, mirë po na ngojnë. Shpinë e pas ke bo, mirë. Po. Që ky Po, është po. çfarë a që ky ku ka i tren? Ky është po se di se të them se me rost kanë gallit për zija. Allah, jo në Po. tut na bityne fort. Ja di urtë është. I urtë po thua Po, shta? po. Po që me qëto blektori, me qëto dhi e kemi marrë qitë shtëpi. Me që Krejt to e keni qëto, marrë po, që valla, shtëpi. me dhi, me dhan, se kemi edhe dele një 250 copa dele edhe. A i keni Kinja, lëshu ato, a? Po, në fush janë. Edhe një 40 copa lepeviqa. Po i kemi lëshu në fush. Hajde që të sjapin mujshmi, a mujna mi afru diqysh? Valla, i afro, Problem, a? Po vështirë, Na se i- silla? I egër e pak. Qysh po funksiononi ju bacia se me tamël, a? Ty me qumsht, na pjesam qumsht, atë na se e përdojmë na me tamël, me djath, me ella, Me edhe. me kinja, me... Çka të ke nevojë na i rrim gati. I rëni gati. Qysh po më rrin këto? Ka sa litra për Po mirë, po këto mi ju qit tash, po tash verës nuk i bëm shpenzime shumë. Ju qesmi ka pak kërë pekrun edhe deri në 2 litra ka, në një eventualisht 3. Deri në 2, Po. a? Se në përgjithësi ketë ka 1 litër e gjysë dy që të i bojnë. Një tre, qato 300 copa. Po ka edhe që smilën shterpa. Po. Po, do si mirë, çka i kanë edhe nuk i mjelmi, çka i hekmi edhe, që i shesmi edhe sene i mjelmi. Ose është i nevojshëm dikush për qumsht, na këshëm i dojmë edhe në sabah i mjelmi, krejt. Do më ai- thonë një 4-500 litra në ditë po dalin, a? Jo, jo, jo. Jo, Sa jo, po dalin, se këto e fula në të ditën Në që kanë ditën, mirën për, ah, okej. për me hi për mi mirë, po na nuk i mirë mi ashtu. Veç ka ka porosia, ka porosia për shembull 50 litra, 20, A ju veç me 10, porosia, po. shka s'keni porosia, Çka si s'kemi mjeni? ju e bojnë atë djath. E bëni Po, djath. E bojmë djath. Sa po shkon litra? Po, Litra shkon edhe 2 herë gjysmë, po ka 2 jem të shit. Ka dy jem Se të ty shit. be kem të shit, ka 2 e gjysmë, po E shka sa po djetë dallon dhjetë dy. tomli i dhisë me dallon se ky është ka kalori më shumë që po thojnë është më i mirë, më i shëndetshëm. Ma i shne. I që synë edhe dhive të kuqe, se kolla se do që i qesin ma shumë, po këtu veç me fush, ma shumë s'qesin se një kilo e gjysë, dy. Edhe djathin, a? Po edhe djathi, është i mirë. Djathin 10 euro kilën e shesmi. A kena pak djath me po? Po kena, E kena provojna tash e kështu. shumë e provojmë. Edhe tash ja kemi nisur që ka 150, 40, jem të shit copa copa. Ta po shkojmë për, Po, për qef. Po shkojmë dikush për qef e sene, që ka kemi edhe një restoran, është agroturizmi Vërbica Zhegosit, ai na i merr kingja i edhe A pas një, Ato një e kem- farë- si lloj ato e- veni të sigurt. Ato e kem të mirë. Po, hiç Sa mos më shit qera ka veç atë më shit ballo, A mjafton. po merr hiç? Po merr mirë, po merr. Si vjet pak den që çfarë sezona ma pak ka marrë, Po, dhe po tash të tash si qenë sezona, çelet, po vera. marrin ma mirë. Për shembull edhe djath porosi dikush edhe aty e quajmë, e qumshte, çka të ke nevojë. A E bojmë edhe kësi kumsht. A po vinë këtu pi blejnë, a? Po. Pi qani me naj që më shtu. Ja, si quajmë këtë këto vinë marrë. Po. Allah, bravo. Që ta kesa, Ka da? Gjiloni me marrë, me përsi dikush e kema nga të shkojmë edhe javë quajmë. Tjetër kun jo. Që për shembull ky kes i bën 150, ai më i vogël 120. E të përpjetë. E 10 kasami, bo. 10 ki 350, 300 që aty. A shitën është ta ma shumë, po. Do më thonë një 20.000 euro veç 10 ki që tu, a që aty pari? Po, që të po, që të afër 30, vejmë sheni këto se janë afër 100 copa, me një 50 euro. Këto veç çka janë qëto. Ato tjera janë për 1200 mal. Për 1200 mal, ato... Ato krejt kuqe janë. Këtu i Krejt kam kuqe. pak do të zezë, ato krejt E kuqe. pse i ke do gjysëm? Këto i kum do se i ruj ma let, dy vena, se një ven janë kallabllak se në ruhen. Edhe për shembull ka nevojë dikush me marrë në një, a diçka dhe ja shes me ma let. Qa është? Po, se ky Është këtu, po. Kemi edhe këta djeltë e vllavit, këta po kanë marak mi rujtë, se në jo e shes, nuk e shes, kështu pi doj vesh këtu. E ju dy vllazni jeni këtu Po, bashku po, punoni, dy a? vllazni jemi bashkë. Mu kush të më vjen, unë se kthej prapë. Veç nëse s'do me marrë vetë, ajo është e drejta Qa tina, s'du. Për shembull edhe se shkoni 50 euro, 10 për shembull ose 30 ma lirë, ja, api, se lo që me thonë, Allah, Se kthen dhe mas, veç të mira i paske, a? Të mira dhe janë. Të mira janë, të mira. Na i kemi mojtë që Që sa mirë Pej është para me këtë lufte, unë si fëmi jem shku me tu, për shembull çka i kum bo për 10 vjet që e dije, moj men, gjithmonë jemi kon me tu. punë? Gjithmonë. Që tash edhe ma Sa i shumë. bone Ati- tash? Tash i kam 56 për 7. Që një 40 vjet mirë, a? 40 45. vjet mira e, i kum kalu bile veç ka shkoj për shembull dalë për treg, e, që to Gjilan, Labjan, tash Labjan se e kom për para më herën për se bojke para lufte. E delet? E deri i kemi lëshu në fushë, valla. A të munemshme ato? Me cilat ma letë mu marrë? Jo, të leta janë, mu po më dukën, më dukën atleta 10. Atleta Po, 10. jemi rritë se kemi pas edhe dele, po dele ma pak, këtem 56 copa. Dhe i kemi pas gjithë herë kanë qenë, edhe para luftë, më te, si fëmijë më kanë. A do me rrit hiç numrin? A e ki që to stabil do me? Këtu, ky po jeta pesë stabil, se po kam që me rrit, po, Po shite. mishteria, po lypin, se në, po jesi Dhe se insabu do me bo. Edhe atë femna, po ty me me qefi kisha bo, po të regoj kështu, 400 copa njerëz se kisha lënë asë një heq, po, masi mishteri vini, i marrin, i lypi, ka kërkesa, po na i pakujnë. Qaja. Pe pakojnë. Po. Hajde shkojmë e këshyrë Që për shembull edhe s'unë e za këto, se dia më me zonë. Ja problem vallaj, ja. Ha, e zuni vallaj. A pe merr qanin e pak. Ha? Ma e pra. Hajde. Po të Maje qef. që ishte të dy. Shërë të japin. O, i raun ku ka ky? Po, tash në shta për Bajramës për do pe blen dikush. Po thu për Bajram për Shkon për ato, kurban. ta sa e shet to? Po qef kam e shit 500, po duhet mi jep 500 diçka. që ky, ha? Po. 500 ai po thot nër 500 se Një ja. 50 që ja hjeki dikuj. Një 50 që Po, ja po, hekmi. po bëra Kujna ja merr mendja këshyre. Ai do desh pi moj mas maj 600, 700. Po, a, i Po. mirë ku ka. Po, i mirë është. I kom edhe ata tjerë të kush më të larë me i po, e. Ha. Po, që to kom lorë për qef, kështu kom pas marak. Këto për që? Se këtë djori vllai the ke jo s'na vjen që jenë do ledhat për marak. Qëra, fare edhe i mirë. Sa mi pas që ky? A? Kështu? Sa me muj? muja? Me muj, I kon një dy muje gjysë. Dy muaj e Po. gjys. Po mirë, kanë marrë rrez, këta janë rritë, rritën sa ora. Ujin që tu po pin. Po ujin këto. Hajde, a shkojmë pak i Po, këshyrim që- që pi marr? A janë edhe këmira? Dokën edhe edhe këne tjera dhive çka janë, Hajde i këshyrim. që i kem këhon mal, A, që? që këta Sa Ta- copa i ki këtu? krejt që po këtu janë 100 e diçka do me konë, po ka edhe nena mrena. Këta, a do mi rrit, a do mi hek? Femna çka janë i rujmë si të mujmë, nëse mujmë i pështu mos mi shit. Mos mi shit. Femna gjithë i ruj. Po mos i shet të Mos burr, i- shtrëngov. Po ku, edhe po kem nevojë ka njerë, po bjen ne i nevojë, Qara nëse ka? që një shtëpi po Me nemën, a? Po, duhet me nërreqe, se ne, na me qitu, me qerator në skena. Po Allahi, boll mirë. Ma mirë se me shku me punu dikon. Po. Për një rrogë me shku me Unë për ndërmu. vete së shkoj edhe jenë shku vjetë edhe jemi mjetë me qitu gjithmonë, unë së shkoj. A e ke bo men me lona erë këtë? Ja, kur ja, ja këtë punë Se len dej sa Edhe më marrë kushtet e mira, apet prapë qitu i moj. Për shembull, aja edhe i vjetit të konë si këta, u Ah, boj marrë këshërën që ai ka boj pruni edhe. djathin, a? Po, po hajde shmi i mrena dhe. Je shkoj mrena tash veç, ta ka pru këtë se s'ka vit me pru. S'ka... Qa jati, që tash vim? Qa ty, a kina i ven jashtë Jo mu? me hi mrena se Ja, ja, jashtë mrena. si kam. Jo, be mrena në këtë kohë s'po hi mrena, s'e kem një. Pse jo? Mrena, dimër. Mre, e pim në i kofe, në... Dimrit, ani kafe Jo, ti pim be, na- jashtë këtu. Na jem, na kem qef me hi mrena dhe verës. Jo, be mrena jena lodh. Kafja çaj pijet dimën verë. Vallaj, bravo ju kov, baci Asim. Ma si edhe rinia po të ngoj kanë? Ja, mirë, mirë, mirë. Mirë o puna, se pa rini. Unë po tregoj drejt se po ta mi hjek dimni do, bile një 100 copa mi paku, po këtë joli jo, thejke se ku mi blesëm pi blim të mira, pesëm pi gjojnë, po api moj vetë. Që tu pi mana, a? Tha shani, po. Qëri keca, Thash ti, po se kemi edhe këto, këta që thash, ta tyne janë ta ti bilyke që ka është në male. Qëre. Po ty be, 3-4 verna, veç këtu në 5-6 verna, shka i dojnë veç 10. E, po do shtolla, do sene, po nështë bëhet mundësia i bojna. Bon, ka dalë, me naj granta, naj sena, kini këshyra. Ju... Për shtolla. Jo, njëherë kum pas të apliku edhe më refuzun mos si qita heq. Valloj ne gati për pak se një shtallë të mirë ta bojmë. Po të regoj shtë drejt edhe ka gjem njëjën pritoj me hisë mas letrave dhe më më thonë ju anë e këne e kom pak të lusë mirë e që ashtu. Po këta rinijën e shkojnë mas letra. Që tu pi marë, Po që të që të që të pjesën. Paske. Që të 100 copa, shka janë 120-30, po. Mas letrave me ngasë një shtallë të mirë në zerë. E, musha, pa të ta këshy si jetë, mos më muj me bo diçka në kuft në. Pak e bashkë financon se që ashtu pikan rregullat. Po, po, po. Po dojnë me hi këto, a? Po, po, hin këto mrena. A pishtima? Mundet me dalkje, apo desha rriqatë? Qa ashtu, ah. Hajde. A, kështë ky bisha. Po. Po, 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 po. Valla të mira. Që këtë, për shembull, nëse të kuqe s'kan se këto te i ka 3 kg 4 atomë li qesin, mi u dhon me hongër shumë ma mirë pak. Ma mirë. Krune më shumë, që edhe këta dy copa janë. A po mrrin na herë mi mjel kejt? S'ka kërkesë që shumë. Po ju. Dhe i sa litra po mrrini mi shit dite? Po shesmi, kur u kërë ma shumë, kur lypin dej në 50, po. Dej në 50 ditë, a? Po. Si ja kum nu mene në shtë, se po në shtë bare? Në ma shumë se e vje, për shembull dikush 20 shisha, dikush 10. Allah, i të mira. Do vini marrin 2-3 kila djath, 5 kila djath i merre 2 shisha qumësht. Op, a ka dhe një shish ku merret ja qesmi do? Që tu hajde? Qumësht dhijes. Prodhue. Po ku më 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 të më. A? Mirë, mirë. S'po mund kam kresh mo, a? S'më pilidh kam ta? Ja po, ja po, ja kom në shumë kom kresh, ja Shumë po kena, dhe ja. zeta se ja kom kresh rri, ja kom kresh. Ku e moshme me trejen? E moshme me Ku e trejen. moshme jam për shembull tash që të mua e trejen me trejen po, O, po të faleminderit. lëm tyge. I mirë po do këta. I mirë edhe duket edhe është shumë i mirë. Për neve edhe mishtëri kem shumë që ka marrin. A s'kesh asja? Kumsht. A? Ka marrë më duket. Perfekt, Një valla. pashit. Po është kumsht, mos e deri një. Do bezojnë gratë, a? Po, valla shu që e zënë. Gruaja. E zonë edhe këta të vllaj. Loçko ka. A një është pak i ri, alo. Se këtë dënë me nejt pak ma shumë për më bëj mirë. Loçko ka. Sot rrikën vetë në iqën më mirë. Birbej thash? O, e provojna. Se se pin? A e lodhë që shje? Hajde flu. A e mirë, djathin perfekt për bëjshe. Djathin për bëj ka të mirë. Janë ngush me ka qillu, këto ka giloni janë shumë të ngush. Po thua, a? Shumë njerëzit mirë janë, po Gjilan, Malisheva, ne shka e rrok kejt kjo rrethinë këne shumë mirë. Velekinc, këne, do me thonë, dhe Livoqe, pjesa ju në këne në krejt. Edhe jem gjymert, jo që për, jo për vete, po për krejt. Vetën e mu. Se na para lufte kemi punu me dru deri, se tash pi bje me përmend që të luftë, luftë shumë pak u boba jafë po më duket. Kemi punu me dru. Një 20 vjetë e ma shumë kum qu dru në Gjilan, Malisheve, Livoqe, tenk me to s'kum pas, me kual. E ty be na kam prit mirë, se janë as... Ku jemi shku gati s'na lëshojshin që më u kon ku asil sa diçka bukës të tana të mira. Pas jak më kum hongër shumë bukë dhe do vena, Qaj kali? i kum shit. Është një vllavit. Për qef, a? Po ka marrë pak për qef, pak në dru ka njerë, po ma shumë vëlla bë për badjava për qef. Ani, bon. Që krejt të venat mal, te janë e për masat shpat e kemi ble edhe ka janë udhë. Edhe të shpia, mas të me me krejt me qëto gjë. Tash p'ju bohet villa Që këtu. ta s'po mbjen, po. Nuk po mbjen ran me maru edhe shtatë mirë, sen se për gjithherë të hargju, të hargju, se edhe vetë marujmë të i dikun një, po. Vallaj, këqyrë se ministria e ka lëshu dorën që tash, e ka lëshu Me dorën. shtalla, me ato, pak me konë ma të mira, ma letë pi këshyrë njeri, ma, ma shlire, ma letë me këshyrë, krejt është. Ministria e ka lëshu dorën, mundi me nxjerr në një farë Po, shtalle po, të mirë. po, në do kushte në kjo për në qetë shumë. A, do kushte po, kumsht, hajde. Do, do pe i djathit. Shka do të E pidjo. vlujnë e bojnë kumsht. Bëhet shumë e mirë. A vlohet kjo, a? Boll, boll, boll. boll. Bëhet e mirë shumë kje. E ta provojnë, ta këshyrim që shu bo. Perfekt u ka bo. Tash ti e vlerëson se unë e notën s'di mi allon veç. Jo, jo, duket. Notën e jep ti. Një paçit cigare e merr dy herë mas, mas lirja, që 2 litra kumsht i merr dy herë, dikush. Dy euro që ke shish, a? Shumë e mirë të ka. Ka bo mirë. Mirë, Mu po po më m'duket. pëlqen. Mirë po m'duket. Se do e merr edhe pak më të rosh, del edhe më e mirë. Pak, po, e mirë të ka. A shkojmë i shomi lopë pak. Do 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 vi që shkoj mbrëmë Viqat, se hajde të këshyrmi. Ku ki viqat ba mush mi po? Ha? Po të shë që ta kinë gjatë të jashtë, se vinë është edhe dhe tash për... Hajde u. U bo. Se, kia, se dia ko ku me prit kjo. Edhe A po afrohemi na do të vinë Po, po, këtu, afrohemi, hajde. jo, ko... Afrohemi. Lloj. Merre... Rrene për mas, jo. Lloj të rrezikshëm ko kanë qëta po të thjesëm. Afroje që të moje qështu. Ma si ta e ka. Që ke po vëlla është pak. Po pi rrim gati pi portas me. A? Çfarë Që atë ke pak kjo më e. qëndrimin e paska? Po di be si zi ma më i përzimu kjo. A- Ky a- bash i shorti. A pju bën dëm na jo i kanë ai, a ka diçka? Valla këne? si rroll po ka një herë. A po a? Valla po, po jo shumë. Qëto me juva, sa copa i ki lop? Po lëp janë një Ky këtë moja janë janë 25-6 sopa, ashtu sa. E, po si ase ma me tomël me lop, a për, për mish pje? Ja, veç për mish edhe që i mojnë për shumimin, për shumuar, ne veç ne çka i hjekmi do mashe, do sanë se jo. Që ma shumë jetu i majt për vete? Ma shumë për veti. Që së një thithin viqat i mirë mi pak, për vete se jo. E viqat na për mish. Po këto i Apo- për mish. Apo ka e që rëki këto? Po ka mirë, i ka ti? Po të shkili. Të mira i paske. Të mira janë, se ketë për një lopë, për dy lopë i kum pas bo keq. Të që të të larmet janë për një tjetrës, Ba të ardhën, a? po, po e qej për Sa copa i kem që tu afërsisht? Që të donë me konën një 240 copa ka zaj, po. 240, a? Pju prin qaj cjapi, a? Po, po këto janë, Të mira ku kam baca, a? po të mira. Pi qit një për dit, a? Po, po, në fushë, shojmë një gjithë, ndimër verë, kur si non me hiq asnjëherë. Shëre numrin, Po që shëre. tash pranvera, ka lagështi e sene, po bohen pak, po bojnë vendin edhe llash në po mënohemi po. E dimrit edhe dimrit i lëshoni, a? Po, po, dimër verë i shojmë, si non mi korreq. Veç na i bore ma dhe fort. Veç te po një bo që me ra një metër, se çka është në një metër këtu, gjithë shkojnë mal. Të të ndimin ma, dimën verë. Loq kë kam. A, va, Që va, të va. të një Ty e qitë bolli që s'buk të ma kapën duarin, kap, qaj, i tram të qaj mollë. Po, a? As prit heq. Ky zagara? Po, po, ma ka bazoni sheq. A, po gjuna jera? Ja, la jo, po ma zdive është ma raj, se ju shkon tani shti qetë me shku më shkip, me leje, me basë e gërsinës. Kri, kri, kri. A, va, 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 këshërja qinjat. Sa i ka këtu? Kinja? Po, Po jo janë 100 e diçka, po tjerët i kemi lëshu ma zane, veç këta si kanë lëshu se kanë meta, a? Qa i vogli kë ka i mirë, qa? Këta mos pi jekmi për Bajram tash kismet edhe Raton, po thua. Zhegitën, do më zhegi i luat. Labjanin e keni që të ngat. Po, jo si qes miq Labjan. Jo, a, a vini marrin këtë Kemi ja drejt, a? 78 vjet ketë këtu i këm shitë e shtëpia. E kanë mësu venin. Po, po po vinë që se këtë mishterien, çka marrin djathë e tamël. Vallaj, bravo Marrin të dhe idha, kingje. Viçat, këtë këto i shismi. Djem të gëthshin, me kallëzu sa po fiton dha vete. Që erdhën dhatë. Kthej ka dhatë Ah, se dushta, erdhën. të ardhë që shtë të kësi. Ha. Që erdhën dhe dele. Edhe qëto janë një 200, a? Që të janë afër 200 me kingja. Pas ke vitë me thonë kjerë ishte në në bara me. Po nejse, anë. Ja vëgna zonë rrugën me kërë. Bere, po del që në janë. Këtu të ka dalë. Plot, plot. A pja vlen baci Asim? O, ja vlen, Sa po ja fiton, vlen, apo na ja kallzon vlen, se shqiptarët po valla, kanë qef fitu, me ditë. Po tregoj kur se dim sa po fitojmë se është S'pja puna qet që- lapsin, a? Valla jo. Kur- Se mëre? Me evidencë kështu si moj kur. Harxhojmë edhe shumë. Po Harxhoni kallzoj shumë. Po, valla, se ju qesmi, se na ketë me të bleme i kem. Ketë- Do të me ble drithë. A, me s'po, tokën s'pe punoni, a? Jo, e punojmë, po s'pëdes, mjafton se shumë. ka shumë. Baci Asim na të falenderojmë shumë. Unë vas faleminderit. Inshallah, Edhe boni, shtoni katun veti këtu kejt. juve. Unë faleminderit mirë. Edhe veç për të mirë, inshallah. Keni kohë mrena pushojmë. Mirë, bëne katë.